Patate dyshimta milionëshe të korporatës energjetike të Kosovës kanë shkaktuar përplasjen ndërmjet pushtetit dhe opozitës në legjislativin e vendit. Në seancën e jashtëzakonshme të thirrur nga PDK-ja pas arrestimit të kryeshefit të Kekut Nagib Krasniqi, deputetët kanë hedhur kritika e akuza për punën në këtë ndërmarje. Opozita ka kritikuar qeverinë e Kosovës për abuzime në sektorin e energjisë, derisa kryeministrin Kurti e kanë quajtur si shef të korruptuarve. Qeveria Kurti abuzimet më të mëdha ka bërë pikrisht në sektorin e energjisë përmes skemave korruptive dhe keqpërdorimit të pushtetit absolut që ka instaluar këtë sektor. Dhe e dyta, qytetarët e Kosovës sot e kanë jetën më të vështirë edhe jetojnë më keq. E kemi kryesusin e Komitetit të Energjisë të Lëvizjes Vetëvendosje. Është një nga eksponentët të Lëvizjes Vetëvendosje i cili ka hartu politika për këtë parti, e cila sot i ka të gjitha nivellet e pushtetit dhe po udhëheq me ndërmarrjen e cila ka qarkullimin më të madh në vend. Do thotë kjo nuk mundet me kalu pa u politizu. Jo moni me thonë Albin Kurti nuk është i korruptum, është shefi i korruptumve. Albin Kurti është shefi i korruptumve, është krijuesi i modelit korrupsionit lidhje shkurt doshtat. Ministrja e Ekonomisë Artani Rizanolli u është përgjigjur akuzave të opozitarve me pyetjen se pse atyre u interesojnë aq shumë tenderët. Kur u shpall tenderi, kush e fitoi? Pse e fitoi firma X e jo Y? Kush është pronari firmës X e Y? Desha t'ju pyes pse ju i denit kaq në detaje këto informata dhe kaq i përcjellnit me sukses. Po nuk do t'ju pyes sepse unë këtu kam jetuar, ju njohim të gjithë. Përplasje janë zhvilluar edhe ndërmjet kreut të AK-s, Ramusha Radinaj dhe ministres së drejtësisë Albulena Agjiu. Kur fol pas shpine, me thonë dhe edhen, nuk e di është këtë endershme, logikshme ose... Po, jo, për gjatë fjalimit partimit, isha i pengum për i ministres, kjo është zonjë, edhe më vjekeq me përdorë në i fjalor, po me gjitha te, vazhdimisht jam i pengum për i zonjës ministre pas shpine. Albin Kurti, me vedije, ka krijue modelin e korupcionit, lidhje e shkurt e doshtave. Dhe në këta doshta është edhe kjo ministrja, dhe janë këta që ure në tu, nështë ajo gjithë, më fani. Qetësi. Po ministrja është një për i doshtave, dhe i kanë doshtat në për krejt insionet vendimarse financiare. Si s'ki drejt fare me fol për këtë qërshjen kuvendin e Republikës Kosovës. Dhe kur flasim për krime korupcion, Zotja Radinaj, Kosova është vendi vogël. Na e dim shumë mirë, ku keni qenë dhe ku jeni, sa pasuri keni pas dhe sa keni. Pra ndaj, kur flasim për krime korupcion, veç me ta pa pasurin tonë dhe që e ke kryu, prej momentit kur ke fillu me punu në institucione, është mjaftu shumë e kuptu kush është i përfshim në krime korupcion. Faleminderit. Derisa, Ministria e Drejtësisë përplasje kishte edhe me deputetin e LDK-s Driton Selmanaj. Ne duam një sistem të drejtësisë të qliruar nga grupet e interesit, nga individet, nga oligarkët. Mënyra si po e mbroni, zonja ministri, qysh po e mbroni, për besë nuk është udi që larë kemi më të papra pa grillave dhe ty. Qysh po e shof? E ministri të financave e Kuran Murati krejt këto diskutimin në legislativin e vendit, i ka vlerësuar si spektakl për ta zbeur si pasti, vëmendjen nga sukseset e ekzekutivit. Tani qytetarët duhet ta kuptojnë se kjo nuk është asgjë më shumë se sa një spektakël, pra për të tërheqë vëmendjen në ditët kur kemi miratimin e liberalizimit të vizave përfundimisht, pra pas 12 viteve. Diskutimet në kuvendin e Kosovës janë zhvilluar pasi me 19 prill është arrestuar kryeshefu i Kekut Nagib Krasniqi, i cili dyshohet për keqpërdorim të opozitës, ushtrimit të ndikimit dhe konflikt të intereset. Pas saktimit të masës së paraburgimit të tij, bordi i Kekut e ka suspenduar atë nga detyra e kryeshefit, teksa opozita ka kërkuar shkarkimin e tij dhe të bordit.